Po i kena thonë se këtë e shëna unë të s'kisha shka me po, këtë njerëz të lëmit. Tani kum horë qikën jam gjitë katin e tretë, e kum lanë, se nise jam e kajt, e ja kum ndru dhe tesha se gjak, po me nisë kështu ta zdi, po më duket vetja si në për filma, që që kum përjetu në atë moment, kur u kry masakrën që e kanë bo ata, mas zaval kum pas se ku i na hitu, na se këna di që ndodh, se kur i na hinat na kanë gju një bume me gaz, a jena katrunu në herë si, unë 3 vjet, 3 ditë, po du me thonë falë, s'kum një për reshve. Edhe i kum po me dëfon të atë naftit janë shu të poshtë vrellës, që kom, ku po është shtëpia tash e masakrës, edhe kum thonë zët një mam, thash se ata janë të këthyja apet, dhe ja kum bo trime tash a dolëm, na i na dol me lyp ndihmë, a na i kush jashtë, po i na dol të shtëpia ma poshtë që është hymja, ish pas robat Sinan edhe i meri, për shtëpisë tonë, për muri kishin lanë pështet që atë që ishin bra, dhe që atë e di thash o tremën, a morëm tash Arbenitën edhe dolëm, kur jam dolën e, i na shku për mas shtëpisë, i na hi me një katun që të me një shtëpi, ishin po dhe refugjat, të bo gati me dol. Edhe du një plak, unë po unë isha e ulët në gjakë, që ashtu qikën e kisha ndër, dhe ma ka bo brebi, tha që ka ndër, thash qysh e qështu, thash kejti ka ndro, tha veçëm me qëta dhjetëmi kum pështu. Misioni që ne ka me bro sa ma shpejt, hera e parë kërë nuk janë ardhur, menoj që që ka konë me plan. Herën e parë kërë janë ardhur, ka veç me dita jena na ata që janë planin. Kërë janë ardhur herën e dytë ka me bo ekzekutimin sa ma të shpejt, me hup gjurmët me bo djegje, edhe nuk është që kanë marrë ku as me. Kanë kollë një herë, tani apet janë thy, kanë kollë tri herë janë djegur, që kanë tentu edhe. Ishte helikopteru, që qysh, që qysh, është i maj madhi, po se për që i të sigura. Është bo një krim gjenocid. Këtu ka ndodhur një holokaust.